Rikthehemi në ditar, ora 13 shënon edhe momentin e nisjes së seancës në gjykatën e apelit, ku pritet që apeli posaçëm të japë vendimin për Alfred Belerin. Ne do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Armand Bajrami, sapo të ketë mësuar diçka, është brenda në seancë, kështu që nëse do të ketë një vendim, do të lidhemi më njëherë edhe për ta komentuar së bashku e përsjell zhvillimet e fundit, por çfarë pritet të ndodh, i fajshëm apo i pafajshëm, çfarë do të ndodhë me Alfred Belerin? Dajmë një bisedë sot me zotin Hektor Ruci, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirë se gjeta. Profesor Ruci, çfarë ndodh në të dy skenaret? Alfred Beleri i fajshëm, çfarë ndodh? Alfred Beleri i pafajshëm, çfarë ndodh? Shkone, ka një korrigjim vogël që do duhet bëja. Pa. E cili teorikisht ka ngjasë të ndodhë, praktikisht jo. Do themi që ka një skenar të tretë. Që është? Skenari tretë është ekzistenca e imunitetit të deputetit të Parlamentit Evropian. Që ka hyrë në fuqi? Në sistemin e Parlamentit Evropian, hyrë në fuqi në momentin kur gjykata e shkallës parë të vendit të cilin ke kandiduar të njeh si fituzet një mandatin. Procedura e Parlamentit Evropian pak më ndryshme nga tona, nuk është e domosdoshme që dikush të bëj betimin për të filluar mandatin. Mandati fillon në momentin që njihet nga gjykata përkatëse. Ky vendim është marrë ndërkohë. Dhe pjesa tjetër ka të bëjë me kohën se kur fillojnë punimet e parlamentit, që është koha në fund shtatorit. Ndryshimi vetëm që ndodh në këtë rast, midis betimit që bëhet në korrik dhe fillimit të punimeve që bëhet në shtator, është fakti që një antar të Parlamentit Evropian nuk i ecën rroga, në rast se nuk ka bërë betimin, nuk i ecën rroga nga korriku deri në shtator. Halli i vetëm i Belerit. Është krejtësisht i vetëm halli, ky është i vetmi hall që ka në një rast tillë. Por të gjitha pjesët e tjera janë njëkohësisht ecin paralel me marrjen e këtij mandati. Ç'do të thotë? Është një çështje mjaft interesante, është hera e parë që ndodh historikisht që nga ekzistenca e Bashkimit Evropian, që nga krijimi i Parlamentit Evropian, është e parë që ndodh ku një antar i zgjedhur i Parlamentit Evropian, pra një deputet, është në i dënuar vendim shkallës parë, nuk është ende dënuar pak në deri tani me vendim shkallës dytë, ndodhet i burgosur në një vend të tretë i cili nuk është vend antar, dhe ky është ndryshimi nga rasti i Hungarisë, ose deputetit italianët që zgjodhën Hungari, por është një vend i cili ka nënshkruar marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Në të cilën Shqipëria impenjohet për të njohur të gjithë legjislacionin evropian dhe për të parafruar legjislacionin e saj me atë evropian. Kjo është një nga ato marrëveshje të cilat qëndrojnë lart në piramidën e ligjeve hierarkinë ligjore në Shqipëri dhe lind një debat tepër interesant, nëse ky imunitet i fituar, i cili është pak a shumë si imuniteti që kanë deputetët në Shqipëri, është një koncept, a ka vlerë të aplikohet edhe në Shqipëri? Duke qenë se nuk është një vend antar, por është një vend i stabilizimit asociimit. Është një debat gjyqësor, është një debat më tepër akademik. Mund të shkruhen pafund artikuj, jam i bindur që do shkruhen shumë artikuj mbi. Tani besoj se Beleri dhe përfaqësuesit e tij ligjor e din këtë. Natyrisht, por kam përshtypjen që në një rast të tillë, çështja do të shkojë tek nëse pra, koncepti i mbrojtjes është bazuar mbi të qenurit të tij të pafajshëm. E kuptoj. Ky është një hap i cili mund të jetë marrë tani, mund të merret më vonë, është në vlerësimin e mbrojtjes dhe strategjisë së saj. Do të thënë që nga momenti që është zgjedhur Alfred Beleri në si eurodeputet, është i veshur me mandat me imunitetin e deputetit të Parlamentit Evropian. Dhe deputeti, imuniteti ka një koncept, imuniteti nuk është kocë. Po. Koncepti i imunitetit është që të mbroj personin e veshur me imunitet nga presionet, nga dhunimet, jo detyrimisht fizike, dhe gjithçka tjetër në mënyrë që ai të mund, dhe nga friksimi, nga impresionimi, në mënyrë që ai të mund të kryej i qetë dhe i paanshëm detyrën e tij. Ky është koncepti, prandaj njerëzit kanë imunitet, ata që kanë imunitet. Kështu që a ndihmon kjo gjendje në mbajtjen në krijimin e këtyre kushteve për të qenë i pafriksuar, i paanshëm e tjerë. Kjo është çështja pastaj që ne duhet diskutojmë. Dakor, por ne flasim sot për Alfred Belerin si individ, apo interesat janë shumë më shumë të mëdha se sa Alfred Beleri si emri përveç. Shkon, në asnjëra që nga momenti i zgjedhjes i mbarimit të procesit votimi dhe certifikimit rezultatet nga KQZ-ja, nuk kemi të bëjmë më me njeriu, kemi të bëjmë me institucionin. Të mos harrojmë që procesi i zgjedhjes në bashki, sikundër dhe procesi i zgjedhjes në Parlamentin Evropian në një dimension tjetër, por në një logjikë të njëjtë, është një proces kushtetues. Dhe si i tillë duhet të shkojë deri në fund.
askush nuk mund të ndërpres një proces kushtetues për të shkuar deri në fund. Ne kemi të bëjmë me rastin ku një proces kushtetues është ndërprerë në mes për më shumë se sa një vit e gjysmë, afërsisht. Kështu që nuk mund ta ndajmë dot njeriu nga pozicioni. Kreu i shoqatës së minoritetit grek në Shqipëri Omonia, zoti Marin Suli ka thënë në një intervistë se Alfred Beleri nga Burgu është shprehur, nëse marr pafajësi mes drejtimit të bashkisë të Himarës dhe ulses në Parlamentin Europian, zgjedh bashkinë e Himarës. Si e argumentoni ju, se kam përshtypjen që mes Himarës dhe Parlamentit Europian, zgjedhja do të ishte shumë e lehtë, por me sa duket jo. Shoni, zgjedhja është e lehtë, Himarën, për të. Është mandati që ka fituar i pari, është mandati i cili e bëri të njohur, është mandati i cili e orientoi dhe ndaj fitores që pati në zgjedhjet e Parlamentit Evropian, të mos harrojmë një shprehje standarde të politikës, nuk ka marketing të keq, ka vetëm marketing. Kështu që në çfarëdo lloj rasti, edhe fakti që u zgjodh eurodeputet, ka ardhur si pasojë e gjithë historisë së krijuar në këtë vend, në atë mënyrë të dhunshme dhe të bezdisur se si kjo histori është krijuar, e cila ka zënë fillim pikërisht te Bashkia e Himarës, kështu që më duket më se normale dhe më se logjike që të zgjedhë Bashkinë e Himarës. Nuk është fakti për të jetuar në Himarë, për të jetuar në Bruksel, u flasim për institucionet. Dakord, më njoftojnë që është dhënë vendimi për Belerin, apeli vendosi trupi gjykuesi i apelit të posaçëm, ka marr vendimin përfundimtar për Belerin, vendosi lënien në fuqi të vendimit të shkallës së parë. Sapo Armand Bajrami të jetë gati, do të lidhemi me të për të mësuar edhe më shumë detaje. Çfarë do thotë? Mëse e pritshme, nuk va asnjë sinjal i çuditshëm. Beleri 2 vjet burg. Patjetër, do dalë diku nga shtatori, mos bëj gabim. Do jetë afërsisht në kohën kur do të shkojë në Parlamentin Evropian, do të fillojë të xhirojë kontatori i rrogës. Turpi dhe shkelja flagrante që ka ndodhur, fatkeqësisht i mbetën Shqipërisë. I mbetën Shqipërisë. Çfarë rrezikon? Se Beleri ka nisur tashmë një rekurs edhe në gjykatën e lartë, thotë po ashtu që do ta avjoj betejën e tij në këtë rast, do të hyj më njëherë në fuqi, besoj edhe përmes përfaqësuesve të ligjor deri në gjykatën e Strasburgut. Shikoni, gjykata e Strasburgut nuk është gjykatë alienësh, është një gjykatë e cila është krijuar pikërisht për të mbrojtur dhe për të ruajtur të drejtat e njerëzit. Në gjykatën e Strasburgut shkojmë kur kemi prekje serioze drejt njerëzit, siç mendoj se është dhe ky rasti. Natyrisht, gjykata e Strasburgut nuk jep pafajësi. Gjykata e Strasburgut nuk të kthen pronën. Gjykata e Strasburgut të dëmshpërblen për pafajësinë e munguar apo për pronën e munguar apo për të drejtën tënde themelore njerëzore, e cila është mohuar nga njëri prej shteteve anëtare të konventës. Këtë bën gjykata e Strasburgut. Tani gabim Beleri nuk bën që e çon deri atje. Absolutisht jo. Kushdo që tishte do të çonte çështën e tij edhe shikoni, edhe nëse mua nuk më njihnin pronësinë mbi shtëpinë që kam, një moment do ta çoja në rast se do të ishte domosdoshme. Kështu që patjetër që dakor, tani gjasa që Beleri të çojë në vend zgjedhjen e tij për Bashkinë e Himarës nuk ka, besoj. Jo, si se Rama ishte paralajmëruar që do të presim vendimin, sa ko vendimi e lënë në burg, besoj do të bëhen gati për zgjedhjet e reja. Jo, tani do bëhen zgjedhjet e reja sepse është pjesë e ligjit dekriminalizimit i cili hyn në fuqi në këtë rast, duke qenë se ka një dënim formës prerë tashmë, kështu që Himara do të shkojë siç duket në zgjedhjet e reja. Problemi zgjedhjet janë të reja, problemi është i vjetër, mbetet atje. Fakti, për fatin ton të keq, marrëdhëniet u prishën dhe u impresionuan tepër nga një veprim i tillë. Kemi të bëjmë me përmendimin tim me një proces gjyqësor tepër të dyshimt, me proces gjyqësor i cili ka hedhur hije dyshimi mbi vetë procedurën gjyqësore, por sill vetëm një rast. Konkretisht, siç nga mbrojtja në seancë, rezultoi se gjyqtarja, pavarësisht se deklaroi që ishte caktuar me short për të drejtuar seancën, nga dokumentat e dhëna nga mbrojtët, cilët janë ofruar prej gjykatës që ka detyrimin të ofrojë këto dokumenta, rezulton që gjykata nuk është caktuar me short, por është emëruar. Një gjyqtar e cila ka pasur dy çështje të tjera në vijim, se dini, Çerë Beleri ka shkuar ka ardhur në gjykatë 10 herë në këtë periudhë, ka gjykuar 2 herë pjesëza të njëjtës çështje dhe si e tillë normalisht në konceptin e res judicata nuk do duhet të ishte atje sepse krijon një precedent. Gjykata Evropiane dhe njëjtë është shprehur dhe herë të tjera në lidhje me gjykimin më tepër se një herë nga njëti gjyqtar apo nga njëta trup të njëjtit person apo të njëjtës çështje. Kështu që Beleri e ka të legjitimuar edhe faktin që do ta vijë më tej betejën ligjore. Por jo vetëm për këtë. E kuptoj.